tregu i Kosovës, si dhe masaj financiarë, është treguar gjithmonë se është një nga sektorët ma profitabil, ma i sigurti. Edhe të gjitha analizat edhe të alianësit biznesit, edhe të BÇK-së, edhe të analizat e tjera, edhe në vetë bankave, kanë tregu se në Kosovë kredite këqija janë në rramje, që është për t'u habitë. Në krejt Ballkanin dhe në Evropë janë rritje, kurse në Kosovë është një gjë pozitive që mund të vlerësohet. Në anën tjetër, investimet në Kosovë janë në rramje, e që kjo promovon pasiguri në investime. Depozitat janë në rritje vazhdimisht nga vitin e vet. Dhe lind pyetja, ka janë këto mjete, ka vinë, kur kjetë parasysh se në Kosovë pagat edhe ato mesatare, nëse këto janë private, publik, janë të ulta. E që ato janë mezin mbijetes. Të kujtë janë ato para? Ka vinë ato para? Kush janë dhe sa të janë burimet e tyre? Kur depozitat rritën, varfria në Kosovë rritët, të kujtë janë ato para? Prandaj është dashë që këtu që të bëhet një analizë ose një hulumtim se depozitat në çfarë forme janë të rritë. Kjo të regonë se në Kosovë është një gjë pozitive, por në anën tjetër, me të vërtet, a janë ato para të fituara në një ligjore. Kjo është ajo që është tjetra. Sektori privat në Kosovë për çdo vit është duke u rënduar nga politikat fiskale, duke rëndu edhe nga interesi bankar. Edhe pse bankat lavdrohen se viteve të fundit ka ra interesi në shifra një shifrore, kjo tregon që nuk ka mujt të arrin objektivat e investimeve. Investimet në Kosovë janë të pakta, mbështetjet financiare nga sektori bankave janë të shtrejta. Tregu i prodhimeve të Kosovës është i limituar për shkak konkurrencës që vjen nga jashtë, është tepër i padrejtë dhe tepër i ashpër. E gjithë kjo e tregon një klimë të rënduar për zhvillimin ekonomik të vend dhe biznesin vendor. Sa i përket pyetjes së juaj, pse qytetarët i mbajnë paratë në banka dhe nuk investojnë në biznes, në ndonjë prodhim, ka shumë faktorë. Njërin nga ta është se më të sigurt e një veten që t'i mbajnë paratë në bankë dhe mos kryejnë humbje, se sa të hapin biznes dhe t'kejnë humbje. Dhe këto, si pas analizës të alonsës biznesit vite më herët, ka të regu se në Kosovë është kryuë disa kompani kanë kryu monopol në disa produkte të veta. Në anën tjetër, kanë kryuë monopol disa kompani që hapen vetëm e vetëm për të marë punë publike në raport me institucionet e shtetit. Disa kanë tregue që disa kompani kanë krijuar monopol në shërbime të ndryshme, e gjithë kjo, Agjencioni i Konkurrencës të Kosovë, nuk ka qenë në gjendje që t'i kontrollon, ose nuk ka qenë në gjendje që t'i denon ato kompani të cilat kanë lënë kësit percepcionin Kosovë. Vetëm një rast është, ku disa kompani të derivatëve të naftës janë dënuar për shkak të një marrëveshjes që kanë bërë mes veti. Edhe pse depozitat janë në rritjen në Kosovë, prap klientët ato depozita dihet se dhe në qëfar vlerë i kanë sigurta. Dhe në rastet të ndonjë krize
financiare. E ajo mund të ndodhë. Atëherë, kjo të ndodhë sikur depozitat e shumë njerëzve në mbarë botën e vitin 2008, kur kanë posë depozitat e veta dhe ato i kanë humbë, për shkak se bankat kanë shku në falimentim, kanë shku në shitit e tyre, dhe këto depozita nuk janë kthyer asnjëherë. Prandaj, limiti i garantuar në bankat komerciale në Kosovë për depozita është më i vogël në Ballkan. Dhe kjo do duhet që qytetarët e vetë të Kosovës të ketë jenë më të dhëmenshme, që depozitat t'i lojnë në bankat atje ku ka limiti ku është më i lartë i garantuar. E jo, sikur me rastin e Kosovës, kur është më i vogli, e që kjo, në raste të krizave, i rrezikon depozitat, edhe pse janë të garantuara edhe me fondet nga BÇK-ja, por gjithë të mjetë do të është vështirë që të vjenë deri te një kthemi këtyre parave. Është mirë që besimi i shtetarëve është rritë në banka, por është mirë banka që të rritin më shumë shërbimin, ndaj klientëve, të jenë më të lira, më të konkurrueshme, mirë që të zhvillohen barabartë. E tëra kjo? Po, e tëra kjo, që ne po flasum, në vitin e kaluar janë mbyllë më shumë se 2.300 biznese në Kosovë, e që supozohet që kanë pas të punësuar këto, dhe këto supozime janë bazuara në databazën e regjistrimit të punëtorëve, e që janë mbyllë disa vende të punës zyrtarisht, por mund të themi dhe se dy fishi i kompanive të cilat janë mbyllë vitin e kaluar është numri më i madh, sepse nuk kanë mujtë që ato t'i nënshtrojnë rregullave të shurjes së bizneset të tyre, e që kjo prapë është një parametër negativ, që të regonë se në Kosovë, për kundër ose bizneset të reja që po hapen, e për ato nuk ka shënime që ato kanë fillu aktivitet. Sepse shumë vështirë është mbyllet një biznes, sa të hapet një biznes. Duhet një infrastrukturë, që ka kriju me vitet e tëra, dhe infrastruktura është shkatruar. Kurse, kur të hapet një biznes, ajo mund të shkon deri në një vit, dhe ajo mos të filloj asgjë të bën, ose mund të jetë vetëm tentativë për të hyrë në biznes, e ka parë që është vështirë dhe ata prapë nuk do të thonë, nuk janë parametrat e sigurt atyre që hapen biznes të reja, se do të jenë gjithatë suksesshme. Edhe Banka Botënore ka të reguar, edhe hulumtimet e tija kanë të reguar, që në Kosovë informaliteti është në rritje. Dhe një nga faktorët më elementar, më thjesht dhe më kyç është informaliteti i cili i prejk të gjithë. Edhe biznes informal, edhe qytetarin e rrezikon, po edhe buxhetin e shtetit. Këtu do duhet që institucionet të shtetit Kosovës të luftojnë më shumë në mënyrë që të krijojnë barazinë treg. Dhe nëse kjo krijohet një barazinë treg, atëherë janë të barabartë se si duke rritë shërbimin e vetë në një dinitetshme dhe jo shërbimin duke arritë me forma informale.